Toksike të rrezikshme nisur nga porti i Durrësit për në Tajland. Fillimisht përshëndes zotin Guri, zoti Guri, përshëndetje. Faleminderit që jeni në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Me sa shqetësime keni parë këtë lajm fillimisht? Sigurisht unë mësova nga partitë opozitare, po mua nuk më intereson fakti që tha X parti apo X politike të caktuar, nuk më intereson kjo. Në të drejtën ndihem shumë i shqetësuar si qytetar, aq më tepër që e njoh procesin, njoh legislacionin evropian dhe legislacionin e vendit, njoh edhe rrezikshmërinë e këtyre mbetjeve që do të thotë një shtet të zbërthyer. Një vend ku mund të hyjnë jo thjesht mbetet zakonshme apo gabimet zakonshme, por anije dhe kamiona, që në qofë se është e vërtet ajo që thuhet apo që qarkullon, po që edhe qeveria nuk e kundërshtoi me fakte me prova, po u hoqnin që nuk dim gjë. Pra, në të dyja rastet, mua qytetarit më shqetson që qeveria mund të jetë pjesë ose të jetë aktor në këtë pjesëmarrje, aq më keq akoma, do të thotë një krim i organizuar, që është shkalla më e lartë e krimit. Dhe ana tjetër, sigurisht qeveria me tërtet nuk ka marrë pjesë, nuk është aktore, nuk di gjë, po është po aq e rrezikshme që të hyjë anija kur qeveria, kur inspektoriati i formave të ndryshme që inspektojnë në Shqipëri merren me deri ke gjopa, deri ke gjë me të drejtë ke gjërat intime, të vogla, individuale, gabime në grup, gabime si individ. Pra dhe të shpëtojnë gjëra kaq të mëdha që do të thotë që shkelet një konvent, që është konventa ndërkombëtare Bazel, për cilën ne kemi firmosur ratifikuar. Po dhe çfarë detyrime ka Shqipëria këtu, zoti Guri? Çfarë nuk duhet të bëj pra? Po pra, është e pamundur që qeveria marrim rasti që nuk di gjë. Është e pamundur që të shpëtojë një anije apo 100 kamiona që të hyjnë në port, të regjistrohet, të dali dhe të ngarkohet nëpër kamiona dhe të bëjë një që quhet transferimi mbetëve. Duke qenë hajduqe, pra do të thotë punë natën, do të thotë që pasiguria është në shkallë më të lartë, sepse në qoftë se transferohet në bazë të ligjeve, rregullave, pjesëmarrjeve të ministrisë apo të inspektoriatit, do të thotë që do të ketë kolona policie para, kolona policie mbrapa, do të ketë rrugë të siguruar, do të ketë një avashlek, po fakti që bëhet tinës, dietrës, hajduqe natën, atëre pasiguria arrin shkallë më të lartë. Në këto kushte, vendi jonë, qytetari, popli është shumë i kërcënuar për aksidenti që mund të ndodhi, për shkeljen ndërkombëtare që janë, qofse do të thënë është provë sigurt kjo që po ndodh, dhe shkeljen kombëtare. Pra, në kuptim është mbetja e rrezikshme, nuk e dim, mund të jetë mbetja e rrezikshme industriale, po mund të jetë mbetja e rrezikshme radioaktive. Fakti që shkojnë nga një vend, siç është vendi evropian, bie fjala diku për 8 detit ton, e shkon në një vend tjetër, në mijëra kilometra, do të thotë që është një mbetje që diku është planuar për të azgjësuar, dhe ndërkohë kalon me qindra shtete dhe si mund të kalojë i pasigurt në shtetin ton. Ose i pa kontroluar më sakt në vendin tonë. Gjithmonë në fokus të ambientit, edhe aty ku është edhe shqetësimi juaj, zoti Guri. Unë do doja të diskutonim çfarë është ajo që quhet një përballje me krimin e mjedisit dhe të shëndetit publik. Të lutem, kur kemi një krim individual, është midis një personi dhe një personi. Maksimumi krimi arrin deri në 2-3 veta grup. Ndërkohë që krimet mjedisore janë krime në komunitet, janë krime në popull. Dhe krimi mjedisor, me të vërtetë është fjalë e thjeshtë, krimi në mjedis dhe duket sikur ketë bësh që vrapë disa pemë, disa lëndove, disa baktibje fjalë, jo. Krimi mjedisor është që vret, po jo në thonjza, po vret tamam, vetëm se vret me ngadalë, vret një komunitet të tërë. Që do të thotë? Në rastin e një aksidenti që ndodh në këtë rrugë të pakontrolluar dhe mbetjet bjerë këtu mbetje industriale të rrezikshme. Por ti je i sigurt që brenda mbetjeve të tilla fshihen mbetje radioaktive dhe loja dhe lufta nuk është për mbetjet industriale. Se po që për mbetje industriale, ne kemi landfillin e mbetjeve industriale në Romanat, edhe mund të shkoni deri atje me rregulla, me ligje. Pra do të jetë një lloj mbetje që është e papranueshme në landfillet diku në Shqipëri, Maqedonia, apo domethënë do jetë një landfill tjetër ai që pranonin do Kina, ose mund të jetë gjë e sigurt ose pa sigurt, po që mund të jetë ndalli zhvendësh më tepër në këto raste. Pra,